أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. فلندريم دلغدية يتكون الله تفوش بلوت صلوات ذا السلام التوى يدرقوا متداش رتول محمد عليه السلام. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. تندروا الرزر ذا موترا وتقوى مسرشنا واجدن أميسيون بالتونة مسريال إرادس أبن سجد زمرا يواي. سيقوليش سي ndoshta për një pjesë bukur të mirë të atyre të cilët na përcjellin titulli i kësaj porosie do t'i intrigoj dhe do t'i provokoj a thua val ka mundësi zemra të bëj sejdë për Allahun. Kësaj do t'i kthehemi pas pak kur disa njerëz të mirë e të devotshëm e kanë pyet pikrisht një njeri për këtë çështje. Kësaj do t'i kthehemi pas pak. Dera e cila është dera më e gjerë dhe dera më e afërt që robin mund të afrojë tek Allahu te baraka ve taala është dera e robërisë ndaj Allahu te baraka ve taala, kur robi e përul veten e ndin veten të varfër para madhrisë Allahu të baraka wa ta'ala. Zaten ulemaja thon kjo derë në përmjet të cilës nëse dëshiron me hynga kjo derë do t'je shumë afer Allahu të dhulgjilal, është një derë që pak njerëz e zgjedhin këtë derë që t'hyn nga kjo derë e t'afrohen tek Allahu fuqiplot. Dera e robrisë, dera e varfrisë, dera e për uljes dhe imit për Allahun të baraka wa ta'ala është një der e sigurt, e fuqishme dhe një der që të bën me ken shumë afer Allahut fuqiplot. Dhe kur robi e zgjedh derën e për uljes, robris, për gjërimit, varfris për Allahun të baraka wa ta'ala, atëra Allahu dhul gjelal e bën këtë njeri që të ndihet i qetë, që të ndihet i sigurt, që të ndihet faqebardh në jetën e ti në këtë botë, nga se Allahu subhanahu wa ta'ala i donë më së shumti ata të cilët janë robrit e Allahu dhul gjelal, ata të cilët i përgjerohen ati, ata të cilët nevojën dhe varfrinë e tyre e kanë permanente dhe atë e konfirmojnë në çdo qast para Zotit të tyre. Po i kthehemi titullit të kësaj porosie. A bën zemra juaj sejdë? Disa njerëz të mirë e të devotshëm prej selefit, prej muslimanëve të mirë të hershëm, i than një njeriu: a bën zemra jote sejdë? Ky tha: po. Zemra ime bën sejdë dhe zemra ime vazhdon të bëj sejdë dhe nuk do të ngrit kokën e saj deri në ditën e kiametit. Dhe kjo është ajo sejdja më e rëndësishme. Nëse zemra jote dhe zemra ime kanë ra sejdë për Allahun dhul gjelal, atëherë të gjitha gjymtyrë dhe organet tjera në trupin ton nuk do të kenë problem të bëjnë sejdë për Allahun dhul gjelal. Allahun arujt nëse gjymtyrë dhe organet tona bëjnë sejzde, mirë po zemra jonë nuk ka bë sejzde për Allahun subhanahu wa ta'ala, atëherë nuk do të ketë vlerë ky lloj. Për ato ky musliman i mirë tha: po, zemra ime ka bë sejzde për Allahun, vazhdon të bëj sejzde për Allahun dhe nuk do të ngrit kokën nga sejzdja deri në ditën e kiametit. Ata të cilët arin këtë gjendje shpirtërore, ata të cilët arrin këtë grad në raport me krijuesin e tyre, sigurisht se Allahu dhul gjelal të tillët në këtë botë do t'i bëj që ata jetën e tyre të jetojnë të qetë. Allahu dhul gjelal të tillët do t'i bëj që zemrat e tyre të jenë të stërmbushura me stabilitet, me qetësi, me rahatlëk dhe me lumturi, si dhe ata
do të jenë të shpëtuar në këtë botë dhe gjithsesi në botën tjetër. Si mos të ndodhë kështu, kur pejgamberi a.s. thot, Allahu të baraka wa ta'ala ka mëshirë për robin e ti me shumë se sa që ka mëshirë nana për foshnjën e saj. Sigurisht se kur robi i ka parasysh gjitha këto, atëherë nuk heziton. Dhe gjitha kush prej neve bën përpjekje dhe punën seriosisht me zemrën e ti, që zemrën e ti dë bëj sejde për Allahun subhanahu wa ta'ala. Se kjo është problemi esencial. Po të bën sejde zemrën jonë për Allahun të barëku wa ta'ala, atëherë prisi i gjymtyrëve dhe organeve tona, mbreti i gjymtyrëve tona, është pikërisht zemra, si kur pejgamberi a.s. ka thonë, është në trupin e njeriut një copë mishi, nëse ajo është si duhet dhe shëndosh, i tër trupi është shëndosh dhe mirë. Nëse ajo copë mishi është prishur dhe nuk është në regull, atër i tër trupi nuk ndihet në regull. Ela wahiya al-qalbu, ka thonë, ajo është zemra, ajo është zemra, ajo është zemra. Në një hadith tjetër pejgamberi alayhis salam thotë, devotshmëria e ka vendin këtu. Devotshmëria kultivohet dhe mbjellet këtu. Devotshmëria buron nga zemra. Elusim Allahun dhul xhelal që të na pastroj zemrat tona, që të na forcoj zemrat tona në rrugën e drejtë, që të na mbush zemrat tona me dashuri ndaj Allahut fuqiplot, ndaj pejgamberit alayhis salam, ndaj dashurisë, ndaj kësaj feje, ndaj veprave të mira, ndaj fjalëve të mira, ndaj sjelljeve të mira, e gjitha këto inshallah në shpijen, në gjennetet e Allahut, me mirësin dhe me shirën e Allahut, insha Allahu ta'ala. Allahu na mëncov gjennetin, neve, prinderve tanë dhe mbarë, muslimanve. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.